në momentin kur në sheshet e Tiranës, nesër për shembull, ka njerë sa gjysma atyre që sonte janë mbledhë shëgjin të ai festivali unum, mund flasim që këtu ka diçka serioze. Sonte në Shëngjin, është mbledhë gjithë rinia e Shqipnisë. Do më thonë, nëse, pëso është një festival rinor, një DJ është atje, të bokohra në qefit janë, në momentin që nesër, apo mas një jave, në sheshet e Tiranës mbledhen spaku gjysma atje, mund flasim që ka një tronditje të pushtetit. Kishte shumë. Po jo marë burë, 1.000 vet ishin. 1.000 vet ishin. Jo. 1.000 vet ishin. 1.000 vet, aj 2.000. Jo. Unë menoj që protesta do vazhdoj derisa të filloj kampionati botëror, edhe derisa të filloj sezoni plazhit, filloj njerëz me shumë plazh. Ti thua që me kampionatin botëror mbaron kjo protestë. E dyta, është një detaj tjetër kulturor. Ti mund të thosh se kush fiton këtu kampionatin botëror tani? Njerëzve mundet edhe mos më pëlqy kjo që do të them Rakibi, por fatkeqësisht është e vërtet, mua nuk më pëlqen, por është e vërtet. Në momentin kur del ti në shesh e kap mikrofonin edhe të dëgjohet dialekti malok që Tiranë ka marrë filmi. Malok që thua ti nuk lejohet? Edhe, unë jam vetë malok, për pikpamje. Vetë malok ai? Edhe, vetë malok jam. Si të ka mikrofonin, edhe dëgjohet ajo timbri aty, ajo kjo është dëgjohet. Është për qarës është. Po është realitet, nuk hec muhabetin Tiranë, sepse asocion me diçka që në këtë vend s'paku edhe për 2 dekadat të ardhshme do jetë tepër. Tiranë si flasin ke grisë. Zoti Bito? Zoti Bito? Po? Dialekti i Tiranës dhe ajo që ka po flasun është 2 gjona tjera. Si rregull s'bëj parashikime mbi gjëra të cilat nuk besoj se kemi matje konkrete, por në rastin konkret ajo që ne shohim është një intensifikim i një zhurmënaje të qëllimshme e cila vjen nga populizmi i partizave dhe politikejve. Arlindi këta thuaj. Më të mbarojsh. Po. Sot u përfshirë Arlindi atje, unë kisha për të tjerët. Sot përfshirë Arlindi atje sepse s'ka guzim intelektual që të thot ato që është realisht ideologikisht. E respektoja shumë deri dje se mendoja se e kishte. O, thuje bukrim. Dhe e dyta, një luft hibride që dreqe e mori, kush se kupton që një investimi huaj nuk mund të vidhen si që gënjen, më falë, po të them trotë Shandi Bushati, se një investimi huaj do me thënë ca lektu huaja, që vinë dhe investohen dhe futen ekonomin tonë. Rjedhimisht s'ka të qatë vidhet në të, nuk është në interesin tonë kombëtar, mund të flisim me orë të tëra për zonë e mbrojtur, atje ku ka pasur aerodrom, ku ka aeroport, atje ku është peizazhi mbrojtur dhe s'do ndryshoj statusi që unë jam kundër, është vënë në 2004 me qok, jo nga ato që vjeshin dikur me seriozitet specialistësh, po e do ta ma mendimin tim, po qëndrimi Parti Socialiste është që s'do ndryshoj nga peizazhi mbrojtur, është 4 miliardë euro të cilat janë dëm mbi ekonomin tonë. Ju doni të vazhdojmë që të jemi shteti më pemthym në Evropë për interes të inatit të Ramës, për interes të hajde të marrun ca vota më shumë nesër, për interes të hajde... Me varfri vota smel. Me varfri vota smel. Po, jo, po, është kjo rryma, se kryet kjo klima, se Shqipëria është me pasur se sa ishte para 10 vitesh, dhe kjo është një ndër arsye pse kemi protest, që shqiptarët janë më të lirë sot. Të gjitha këto do të vazhdojnë të intensifikohen, se fërkon duart Greqia, se fërkon duart Serbia, se fërkon duart kushdo që s'na i do të mirën, është lajmi keq. Po? Pyete për protestën si do vazhdoj. Sigurisht asnjë nga ne nuk është profet, mirë po mund të gjykojmë disa dhëna racionale, faktike. E para, çdo ditë kemi rritje numerike. Si i këtë? Po të themi faleminderit. Po jo, po nuk i këtë shumë, dhe tot populatat që shky. Ata si parti kanë bërë shumë kejse, ka që këtë lejohet. Si parti ju s'kemi një paber, thot këj po. Ka që s'është problem farë. O, ama nisë përfundone se... Sa për edukat njëri ju nuk bërë tjetëri o burë. Atere, po themi. Protesta për ditë ka rritje numerike. Ka rritje numerike. Dhe ti ke njësit do vazhdoj. Rritet. E dyta, ka një seriozitet gjithnje më të madh në parrulla. Sa vjen dhe bëhet më serios? Sa vjen dhe bëhet më serioza, dominojnë parrullat për dorëheqjen e qeverisë, kundër oligarkisë, Rama Berisha në burg dhe anulimi një varg ligjesh. 4 miliardë euro, këto ishte. Një varg ligje shkatrimtare për Shqipërinë dhe është edhe më e rëndësishme kështu po them.
nuk ka përçarje mes protestuesve pavarësisht investimit të Ramës, Berishës, Dreqit, Biri. Nuk ka përçarje. Kjo është mbreslënse. Pra ka një pjekuri kolektive aty brenda, se aty ka ndjeshmëri. Dhe ti thua vazhdon. Aty ka ndjeshmëri dhe ide shumë ndryshme. Do me thënë, politika e vjetër thua ti është e rrezikuar. Pra, në këtë kuptim, aty vend për mosmarrëveshje mund të kishte, po ka një pjekuri aq të madhe ka gjithkush sa pavarësisht tentativave, Po ato që a tha Preqi në momentin kur tenton me kodifiku politikisht është muhabet tjetër. Për të mos u përçarë. Dhe gjitha këto janë faktorë që kjo protestë do të rritet, do të vazhdoj, do të rrëzoj qeverinë dhe do të rrëzoj këtë sistem. Do bie politika e vjetër. Partijak dhe oligarki. Pushat? Tani unë shumë herë në këtë studio kam qenë skeptik që Shqipëria si një autokraci e theksuar mund të pjelli lëvizje të tilla. Dhe pavarësisht se kjo është një çudi për mua, unë prap jam pesimist sepse kam rastin e Serbisë që një protest më e fortë në numër, Ka një vite gjysmë. më gjatë në kohë, arriti të dominojë regjimet, nuk rrëzohen apo nuk shëmben me protestën e parë. Por thënë këtë, unë mendoj që edhe sikur kjo protestë të mbyllet sot, ajo i ka dhënë shoqërisë benefite shumë të mëdha. I ka dhënë shoqërisë benefitin që gjithë bota mediat më të mëdha të kthejnë kokën nga mënyrat korruptive dhe mënyra si bën lobing Edi Rama. Ajo i ka nxjerr mediat e këtij vendi në dritën më të keqe të mundshme. Ajo e ka nxjerr opozitën e Sali Berishës në dritën më të zezë të mundshme. Pra, edhe sikur kaq kjo protestë të mbyllej sot, e ka ndriçuar Ka bërë diçka, ka realizuar diçka. gjëra që ne nuk i kemi parë për një dekadë. Me idenë që mund të mbaroj me kampionatin botëror dhe kjo protestë, edhe me vapën që vjen, që thot Albatrosi, por dhe me entuziazmin e Zotit Qorit dhe të Bushatit, që por edhe po mbyll thot Bushati e ka bërë këtë punë, e ka bërë diçka ka realizuar, një dritë ka hedhur, një gjë e re, një gjë ndryshe ishte, me thënë drejtën, se ne akoma se kemi në vesh që janë këta. Kush është organizatori, se dhe tani jemi çuditur deri si s'është Berisha aty, si s'është doktori, si s'është tjetri, i ka 35 vjet i dalin këta dhe bëjnë protesta. Kjo është një gjë tjetër. Të shohim. Njerëzit e vjedhur janë. Njerëzit që në këtë vend ndihen të vjedhur, ata janë aty. Të nderuar të shikues, është një proces të shohim çfarë do ndodh. Po mund të jetë dhe kjo kampionati botëror, Bushat. Mund të jetë të ndodhë dhe kjo kampionati botëror. Faleminderit shumë, javën e ardhshme ne përsëri jemi. Natën e mirë.